Gjuha në të cilën është dhënë porosia është në serbisht, por produkti u bë për gjithë banorët e Kamenicës. Këta sapun antibakterial që u dhanë si donacion komunës, u prodhuan nga nxënësit e shkollës filore Desanka Maksimovic. Nxënësit dhe udhëheqësia e shkollës, të cilët i asistuan të vegjlit për prodhimin e sapunve, nuk pranuan të flasin para kamerës son, mirë po nga komuna Kamenicës thanë që kjo është një ndime madhe në këtë kohë pandemie. Sipas nënkryetarit të Kamenicës, Bojan Stamenković, ky veprim tregon se njerëzit duhet të jenë të bashkuar pavarësisht përkatësisë kombëtare, sidomos në këso situata si kjo me pandeminë. Situatë vështirë jena bashkë, pa marë parasysh të jena sërbë, aroma, shqiptarë. 300 sapune të bërë nga fëmije do të shpërndahen në dy vende. Një pjesë sapunave ka me shpërndahë punëtorve që janë të punu edhe gjatë saj kohë, pjesë tjetër shpërndahet me pako higjenike personave në nevojë. E janë edhe disa banorë tjerë të Kamenicës që këto ditë u angazhuan në aksione vullnetare e bamirësie. Rreth 80 student e mjek të papun po angazhohen ka do që ka nevoj në këtë komun. Kemi vendos me ju dojnë ndim stafit mjekësor këtu në Kamenis për arsye se vetë profesionion jonë është human. Inkurajoj të gjithë mjek të tjerë të cilat janë mjek të ri dhe nuk punojnë të vinë dhe të ndihmojnë këtë komun dhe qytetarët e saj. Pos ndimës, ata apelojnë të gjithë që të respektohen rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, në mënyrë që të ketë sa më pak persona të infektuar nga koronaviruse.